vendosur padyshim që e ka emrin e njëjtë, është zonja Albulena Haxhiu si e propozuar, por ne meqenëse e kemi pa që të gjitha subjektet politike qysh dje janë prononcuar se do ta kishin qëndrimin e njëjtë edhe në këtë seancë, mendoj që kjo situatë politike nuk mund të zgjidhet përveç se me një marrëveshje politike. Ashtu siç është, siç votohen me kryetar të Kuvendit, atë koncept duhet ta kishte edhe kryetari i Kuvendit. Pa një afrimin e një mazhorance këtu në Kuvend për kryetarin e Kuvendit nuk do të mund të themelohet vetë Kuvendi. Mirëpo kjo e njëjta logjikë është edhe për kryetar. Sikur ne ta zonë ta kishim shumicën, do të mund t'i bllokonim ato kryetar të Kuvendit. A është kjo e arsyeshme? Atëherë ne, zoti kryesues, kërkojmë një kohë shtesë që të mos përsëritet situata e njëjtë të cilën e patëm tri herë radhazi në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Deputete, të nderuar deputetë, pas këtij propozimi, unë konsideroj se ndërpritet situata, seanca konstitutive. Mblidhemi sërish të mërkurën me 23 prill në orën 10. Faleminderit.